Kanë qenë dy burra të mëdhej. Kanë qenë më vështirë se sa ne që jemi sot këtu. Njëri quhej Isa Bolentini, e tjetri quhej Ismail Qemali. Fillimi i Shqiptarisë është ngresh flamurin, fundi i kontributit për Shqiptarin filloi me Isa Bolentinin e mbaroi bashkërisht me Ismail Qemalin, kur e ngretën atë flamur, kur armiqt i kishin ke koka, dhe as i sekond subon Burracak, dhe as i sekond sa harun Shqiptarin, u bashkun në ditë vështira dhe ngretën flamurin dhe shpallën pavarësin. Ai dini, ai dini, lezër motrat nderuara, se për para se me e thonë Adem Jashari, Isa Bolentini tha si e së ndje e mirë vetëm në një situatë saktume, i thanë kur bre buri dhe utë, thanë ndje e mirë, kur ndje e të mirë Shqipnia e Shqiptaria. Që ka thonë? Unis me 400 burat ndershëm, trima, Shqiptarët vërtet dhe bashkë me Ismail Qemalin, e ngretën flamurin dhe shpallën pavarësinë në kohë shumë vështira, kur ne kohët i kemi shumë të leta dhe për këtë jam optimist i madh se ne në genin e atyre rrjedhim. Por, nuk e patëm për merak, nuk e patëm për problem, kur Isa Bolentini bashkë me dy djemët e tij dhe me dy nipat e tij, ishte me Halilin, edhe ishte me Zaidin, e ishte me niprat me Halilin e me Jonjuzin, po kjo nuk e ndaloi që ta hipte jetën për Shqiptari, se e rrezon nga gjitha anët, u ballafaqun dhe e dha shpirtin si dëshmor, edhe i dha të dy bijtë e tij, i cili njëri quaj Halil e tjetri Zaid, edhe ja dha Shqiptarisë një simbol të madh, na frizon neve pa fund edhe në këtë kohë që jemi, dhe ndoj që atë Adem Jashari, e do të nxjerrë Shqiptaria burrat ndershëm, burrat sinqert, gratë ndershme, gratë sinqerta, këtu në Zvicër po rriten rini e mrekullueshme me studime, me arsim, me mendje, me kuptim. Ato janë cilët ne shpresojmë që do t'japin kontribute edhe për Zvicrën, po do t'japin kontributen veçanti për Shqiptarinë. Do të flasim i qikë më troqë, të unë i kam qef drejtë. A t'ja themi njëri tjetëri se Zoti është me ne. Njërës i ven lekun para Shqiptarisë, nuk kam për t'a që para Shqiptarinë. Njërës i ven pushtetin para Shqiptarisë, nuk kam për t'a që para Shqiptarinë. Njërës i ven urejtjen para Shqiptarisë, e len mrapa Shqiptarinë. Njërës i shajnë Shqiptarë dhe vetë, s'kam për t'bo kur as një loj drite për Shqiptarinë. Kush e ngren Shqiptarinë? Shqiptarin do të ngrejë aji që leku nuk e sprovën kur vje puna në emrin e Shqiptarit. Aji cili pushtetin e hudh në koshin e historis kur vje puna interesi Shqiptaris. Aji di kush e ngrejë, aji që nuk i urre Shqiptarët e vetë, aji që nuk i mashtron Shqiptarët e vetë, aji që nuk i intrigon Shqiptarët e vetë, aji që nuk përgojon Shqiptarët e vetë, aji që nuk i bon thashe them Shqiptarëve të vetë. Këto janë burrat e gratë eroina që do të ngrejë Shqiptarin. Donit me ditë drejt për drejt kush do të ngrejë, aji Shqiptar që i ndimon jetimin, aji Shqiptar që ndimon të varfrin, aji Shqiptar që jeton kulmin e mirësisë Zvicër, mendja e rike Shqiptarin Shqiptarisë. Këto do të ngrejë Shqiptarin tonë dashur, mënyrë ekskluzive.